Studio ne kishim të transformuar pak më parë, tani kemi mbajtur vetëm zbukurimet e fundit për t'ja dedikuar në fakt deri në fund festës së Halloweenit edhe për ta sjellë sa do pak atmosferën, edhe pse në fakt është një festë që është futur vetëm kohët e fundit si trend edhe në Shqipëri. Gjithsesi do të ndryshojmë tërësisht atmosferën. Jam shumë e lumtur që sot me praninë e saj na ka nderuar ministra e Kulturës Elva Margariti. Mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Kënaqësi shumë e madhe në fakt të kemi pjesë të programit ditë e re dhe që në gjithë ata gjendë të ngarkuar që padyshim një ministër ka, keni gjetur kohë të vini edhe në programin tonë. Jo detyrimisht për festën e Halloweenit, kështu rastisi në fakt, por gjithsesi pyetja ime është se juve keni një vajzë të vogël apo jo? E zbukuruat në një çik për këtë festë? Po, gjithmonë ka pak vite në fakt që festohet edhe në Shqipëri, por e kemi festuar gjithmonë duke e lidhur pak me kreativitetin. Si një arkitekte që jeni ju me pjesa artistike nuk na mungon në familje dhe ajo e përqafon shumë mirë këtë pjesë dhe unë normalisht e motivoj akoma më tepër që të jetë sa më kreative dhe sot ishte një sirenë e cila kishte vdekur nga mbetjet plastike në det. Wow, sa e bësh dhe me mesazh. Po pra, në fakt kam qenë se do bëhet një shfaqje tani afër, duke me këto mbetje për plastikën në përgjithësi. Në fakt është një djalë shumë i talentuar dhe do e ftojmë atë, po e lëmë kaq. Gjithsesi, unë do të pyes në kuadër të Halloweenit për të nisur më pas për të folur për gjëra që sigurisht njerëzit dhe shqiptarëve interesojnë. Thuhet që Halloweeni ka lidhje fare me kulturën e Shqipërisë, por Shqipëria ka qejf ta festojë. Nuk di, ministra e kulturës mendim ka për këtë. Duhet të qëndroj pak sa asnjëse në të vërtetë. Unë mendoj që të rinjtë tanë kanë treguar që janë tashmë shumë të globalizuar, shumë europian, shumë të lidhur edhe me kulturat jashtë Shqipërisë dhe kjo nuk ka asgjë të keqe. Thyrja e kufive mendore është normalisht një shtys edhe e ministrisë sonë. Traditat shqiptare nuk e kanë festën e Halloweenit, por kjo nuk do të thotë që duhet të refuzojmë të kemi në të përditshmen tonë edhe pjesë të traditave tjera. Unë thash, në rastin tim konkret e lidha me një mesazh, kështu që fëmijët mund t'i bashkojnë, por nëse ne kemi këtë delikatesën për ta lidhur edhe me diçka tjetër, ndoshta dikush mund ta lidhte me diçka më shqiptare, të traditës shqiptare dhe ta kthente në një formë të frikshme, mendoj që gjërat mund të qëndrojnë bashkë. Po ideja ishte juaj apo e vajzës? Bashk, e diskutojmë gjithmonë. Kemi dialog konstruktiv. Po kemi vite gjitha. Patjetër. Në fakt më erdhi keq kur më mendoja dje, un kam një lidhje një mbes të vogël. Edhe zakonisht kur bëhet vjen kjo periudha e vitit e Halloweenit, zakonisht është kjo ideja si do maskohemi. Dhe të gjithë njerëzit kanë tendencë për të në Maleficent ose ku diun një gjë e frikshme etj, dhe gjithmonë personazhe të huaj. Si bëhet në Shqipërinë tonë të vogël, por shumë të madhe në talent, të krijohen personazhe të tillë që mund të vinë në teatr, mund të vinë ku diun nëpër libra apo ku diun se çfarë? Duhet ndërgjegjësim, duhet kjo që thash, duhet të buroj më tepër nga gjithë secili prej nesh. Nuk mund të jetë një gjë, nuk mendoj se mund të jetë një gjë e pilotuar gjithmonë nga lart. Do të thënë nuk mund të jemi në ndrysninë e direktivave, e urdhrave. Kështu që sa më shumë mundësira për të lidhur njerëzit me atë pjesën e brendshme për të shtyr. Aq shumë bukur është. Mirë, ne do ta sigurisht lëm pas tani më së boll folëm për Halloweenin dhe do të ndalemi tek një muaj shumë i rëndësishëm. Si që ka qënë muaj i librit, ne po i afrojemi në faktë dhe panajirit e librit i cili do të nisë në datën 13 nëntorë, mos ga boja po jo, si gjithmonë në Palatin e Kongreseve. Si ka rezultuar këtë muaj, unë kam parë që ka patur aktivitetet të ndryshme, i fundit ishte edhe një bashkëpunim me Arlinda Dudajnë me Sapash dhe me shumë shkrimtar të tjerë, Blendi Feziu, unë dëgjova që ishte Loer Kumet, cilin ne kemi patur edhe të pranishëm në studion tonë. Si rezultoj gjithë këtë muaj? Atëre, e nisim nga fundit. Ditët e fundit kemi bërë një maraton, le të themi, festivali i ri i letërsisë, i cili është zhvilluar në Muzeun Historik Kombëtar. Jemi munduar të ndërthurim si gjithmonë institucionet e Ministrisë së Kulturës, duke vënë pak edhe theksin në faktin që hapësirat e kulturës janë hapësira polifunksionale. Një muze nuk është vetëm një muze, është një vend takimi, është një vend për komunitetin i hapur që mos shikohen si barriera, po themi, por më tepër si vend e kuftoj njerëzit. Libri është një magnet i mirë për të lidhur sa më shumë persona, komunitete, u kthye në një formë diskutimi mbi librin me fokusin tek artistët e rinj, tek shkrimtarët e rinj dhe sidomos në fokusin e të lexuarit në shqip dhe të shkruarit në shqip. Dhe kjo ka qenë motoja e gjithë muajit. E filluam në fakt me një nismë drejtuar të rinjve, duke marr pak shkas edhe nga teknologjia që tashmë na largon nga libri, me një nismë të hedhur në rrjetet sociale, dhuro gjej lexo.
Dhurogjelit Zot do të thotë që ftuam personat që të linin një libër diku në një vend publik që mund të ishte çfarëdo. Unë vetë e nisa duke e lënë në një stol në park me një dedikim mbi të që ky është një libër për një të panjohur, i cilin uroj që pasi ta ketë lexuar mund të dhuroj po të njëjtin libër ose një libër tjetër që ai ka dëshirë një të panjohuri tjetër. Dhe nëse ti e gjen një libër, ti e merr dhe e lexon. Ti e merr e lexon, kështu që libri, simbolika e librit që kthehet në një objekt edhe material, edhe në një objekt i cili dhurohet, por dhe që mund të lidhi si që është e vërtet, që libri lidh në gjithë botën njerës të panjohor. Po të mendosh, kur ke lexuar një libër, një klasik botëror, në një farë mënyre ke krijuar një komunitet për rreth këti libri. Kështu që kjo ishte nisma, cilën e filluam në rrjetet sociale, për si të ushqyer. Si dha efektet? Rezultoi bukur, rezultoi që të rinte mikpritën edhe trendet e këtyre sfidave në rrjetet sociale gjithmonë janë të suksesshme, por duke dalë për te atyre banaliteteve që mund të ketë zakonisht, menduam që kjo ishte një nisëm e mirë. Me gjitha të vazhduar... statistikat janë një qik të frikshme, se thuet që mbi 1 milion shqiptarë nuk ledzoj dhe nuk kanë prekur një libër vitet e fundit. Po ta krasojmë edhe me statistikat jashtë Shqipëris, nuk është një trend që ndodhë, një trend negativ, po themi që ndodhë vetëm në Shqipëri, është një trend që përfshin dhe vëndet të tjera, si shtashe pak më përpara, pjesa digitale, teknologjia, ka bërë edhe një farë shkëputje. Me gjithse ne jemi ndoshta pak ende largë ledzimit të librave në përmjet teknologjisë, pra e-book, besu se rinja jonë gjithmonë e më tepër do t'i afrohen. Ajo që farë po ndodhë nga teknologjia është fakti që lajmi vjen shpejt, vjen me tituj, pa u theluar në përmbajtje, titujt shpesher kryojnë edhe pamjet të ndryshme të atmosferës ose të lajmet në vetvete të realitetit. Që që ftesa është, nuk ka problem nëse leximi bëhet në për rjetet, në për mjet teknologjisë, por të paktën të ketë një thellim, të ketë një përmbajtje. Ne vetë në të përditshme në tonë, shumicën e informacioneve e marim nga interneti, lexojmë edhe unë lexoj libra në PDF online ose artikuj të gjatë, por kjo nuk do të e rëndësishme është që të kesh një thellim dhe e rëndësishme është gjithmonë mendoj unë që të kesh një sy kritik mbi atë që lexon. E rëndësishme është që të lexohet njerëz se edhe këto libra të online që po diskutojmë shumë të mira janë, po mjafton të lexohen se më duket sikur sidomos rinia shqiptare po shkëputet goxha nga libri dhe është mirë që gjithmonë ta kthejmë fokusin se kur kisha Arlindën të ftuar ja thash këtë po e them edhe një herë për kënaqësinë time kësaj here që mbas 5 vitesh ne në fakt jemi njerëzit me të cilët rrethohemi ashtu sikur se edhe libra të cilët lexojmë, kështu që kujdes me atë se çfarë bëni tani se do reflektohet në të ardhmen. Kjo diet, po. Nisma jon këtë muaj u fokusua edhe në fakt në Lexo Shqip. Mendojmë që për te ndërgjegjësimit të leximit, mesazhi real që donim të përcillnim ishte i lexuarit në Shqip. Dhe kjo i drejtohet pikërisht gjeneratës së re. Ne jemi me fat që kemi një gjeneratë e cila zotëron shumë gjuhë huaja dhe është në të përditshme në tyre, por kjo sjell jo vetëm ke ne, por edhe në vende të tjera, sjell një farë zhdukje, po themi, dhe të disa fjalëve, të disa termave në Shqip. Dhe kështu që jemi munduar për të kthyer theksin mbi faktin lexoni në Shqip, jo vetëm leximi në gjuhë të huaj. Gjenerata jonë, shqiptarët e kanë treguar që janë shumë të aftë me gjuhë të huaja, kështu që sa më shumë gjuhë, mbi to dhe gjuha shqipe e pasur dhe larmishme. Në fakt, jo më kotë, se po tentoj që të ndërhyj. Sigurisht jam dakord kur thoni që shqiptarët tashmë brezi i ri sidomos ka di zotron gjuhën huaja, ashtu sikur jam dakord kur thoni që brezi i ri ka iPad në shtëpi dhe lexon edhe elektronikisht libra. Por sigurisht këto dy shembuj që morëm janë shembuj që i përkojnë njerëzve që kanë para, sepse të kesh një iPad duhet të kesh shumë para që të lexosh një libër i bie, apo të kesh para për të shkolluar apo për të shkuar në një kurs që ti të di gjuhën huaja. Por ne e dimë që Shqipëria është jo aq e vogël dhe ka njerëz që nuk e kanë mundësitë. Kështu që pyetja ime është për ata që nuk i kanë mundësi të kenë iPad apo të shkollohen për të ditur një gjuhë huaj, edhe jetojnë në varfëri, po themi. Por bëjmë një shkollë minimaliste në kushte minimaliste që ne e dimë që Shqipëria her pas here edhe nuk i ofron. Bibliotekat në shkollë. Unë e di që nuk ka shumë biblioteka në përshkolla. Okej, në Tiranë tek këtu ke të gjenë bibliotekë ose në kryeqytet edhe mund të gjesh, por në përshkolla, domosdoshmë në Borrete nuk ka biblioteka. E keni menduar njëherë se çfarë mund të bëni për këtë? Jo, ne kemi filluar një bashkëpunim të mirë me disa biblioteka në përqytete. Qytetet më të mëdha e kanë më të mundshme, kjo është e vërtetë, që lidhet paksa edhe me buxhetin e qytetit.
Ne filluam që në verë, më thënë të drejtën, me një nisëm që duke si një gjë shumë e vogël, po që pati një impact shumë të madhë, duke ndërthurur edhe programin e 100 fshatrave, të cilin e kam shumë për zemër dhe që jam angazhuar totalisht, filluam të shqojmë përtej teatrit lëvizës, teatrit të kuklave, sepse në shumë për e këture fshatrave, fëmijet nuk ishin par asë një teatr kuklash. Bashk me teatrin lëvizës, ne quam dhe libra për fëmijet e vegjil. E filluam pikërisht me këtë pjesën, po themi me këtë fash, me këtë moshën shumë të vegjil, sepse mendojmë që ajo është vërtet periudha në cilën formohet vërtet edhe dia edhe dëshira për të lexuar. Ne bëm dhurime në disa fshatra të 100 fshatrave bashkë me teatrin Lëvizës dhe me librat që të dhuruan dhe kam qenë vetë prezent në shumë prej tyre dhe kishte një impact shumë të madhë. Fëmijët turreshin që të merrnin libra dhe ne normalisht nuk arrinim që t'i përmbushnim të kishim nga një libër për çdo fëmijë. Ky ishte një libër që kalonte në bibliotekën e shkollës, në shumicën e rasteve, ose edhe në biblioteka kopshti. Dhe këto janë nisma cilat mendoj që janë shumë të thjeshta për të realizuar. Nuk ka një vlerë të madhe ekonomike. Ne jemi një ministri me një buxhet të vogël, megjithatë atë buxhetin e vogël po mundohemi që ta përdorim gjithmonë duke kaluar mesazhin sensibilizuese. Disa bashkina janë bashkuar me Shumhov, bashkia Elbasanit, për shembull, vetëm ditën e djeshme në Mosgaboj kishin bërë të njëjtën gjë, dhurime librash për fëmijët e vegjël në bibliotekën e qytetit. Tirana është një model i mirë, i cili mund të replikohet edhe në qytetet të tjera. Unë kam pasur takime edhe me disa nga kryebashkiakët e rinj, ka një energji më pozitive, ka një bashkëpunim, kryebashkiakët e rinj, unë një ministre e re, duam të bëjmë gjëra, duhet të bëjmë pjesë, po, e kësaj fushate, Berat është gjithashtu një mbështetës shumë mirë, Lezhë para pak ditësh në ditëlindjen e Fishtës, po njësoj kemi pasur bashkëpunimet mira me ta edhe në pjesën e librit. Mendoj që roli i ministrisë duhet jetë pikërisht në krimin e urave. Ne duhet jemi një pol, një lloj magneti për krimin e politikave dhe për përcjelljen e mesazheve. Jo çdo gjë varet nga mundësia ekonomike, por varet shumë nga rrethët që ti krijon nëpërmjet bashkëpunëtorëve. Dhe ky muaj i tetorit të librit për ne ka qenë edhe fokus për të krijuar pikërisht të rrethë sa më të mëdhenj. Megjithatë, panajiri i librit po afron edhe shumë nga shtëpitë botuese apo dhe vetë botuesit kanë ankesa, duke thënë që jo gjithmonë kanë marrë për krahjen e duhur nga institucionet. Ju si do t'i përgjigjeshit? Po, si që thash dhe pak më përpara, për e lidh me sa po thash pak më parë, gjithmonë nëse ndima e ministrisë do fokusoj vetëm në aspektin ekonomik, gjithmonë do ishim të kritikuar, se nëse ministria do të arrinte të përballonte totalisht një aktivitet të këtyre për masave, kjo do ishte një super sukses për ne. Por kjo është e pamundur ekonomikisht, por nuk do të thotë se nuk kanë mbështetje. Mbështetjen e kanë për ministrisë. Dhe atë çfarë ne duam të bëjmë, duke filluar sidomos dhe nga viti tjetër, kjo ka qenë paksa një vit i vështirë edhe për mua për të ambientuar dhe për të krijuar edhe unë ato idetë mia të para dhe, si më thënë, për të dhënë prekjen e duhur në momentin e duhur. Megjithatë, ideja është të vazhdojmë me diskutimet dhe me leximet dhe gjatë panajirit. Panajirit mos kthehet vetëm si një librari e madhe ku shiten libra, po të ketë më tepër në vëmendje pjesën e kontaktit human midis njerëzve. Dhe kjo do angazhim, siç bëm në këto dy ditët e maratonës, të cilën fare mirë ja bashkangjisim edhe panajirit. Mendoj që kjo krijimi i energjive dhe jo të jemi si të ndarë, por që jemi të gjithë na bashkon një emërues i përbashkët që është libri, besoj se kjo është rruga e dur. Mirë, dua të ndalemi pak edhe tek fakti që sigurisht shoqëritë të cilat si kjo e jona për shembull që kanë probleme shumë sociale duke sikur janë pak më të distancuar, pak më të larguar nga kultura. Ju si e shihni këtë pjesë? E mendoni dhe juve kështu? Shiko, në Shqipëri ka një fenomen, unë vëre që ka preferenca, po themi, të zhanereve. Në momentin që në Galerinë Kombëtare të Arteve ka një ekspozitë të re, juftoj që të vini dhe të shikoni një pjesëmarrje shumë të madhe. Gjithmonë kemi ngelur dashamirës të operas, të baletit, por më duket sikur këto vitet e fundit aty ka një trend paksa në rënje.
Teatri vazhdon gjithmonë të ketë një pjesëmarrje të lartë. Mendoj që ka periudha të cilat i përkatën, dhe nuk u shoqëria e gjenë më shumë vetveten, më tepër për të dalë ndoshta dhe nga rutina e përditshme. Mendoj që i duhet dhënë akoma më tepër frymare pjesës, sidomos siç thash, të operës, të baletit, të ansamblit popullor, i cili është një nga pikat e forta të ministrisë sonë, po që shpesh herë, sidomos ndoshta gjenerata e sotshme, e shikon paksa si një gjë të largët ose të vjetër, dhe ne në Fokus kemi që t'i japim akoma dhe më tepër vizibilitet, më tepër përfshirje në sa më shumë aktivitete. Jashtë, ansambli ynë popullor është një nga shfaqjet më të mirë pritura, një nga setet e çmuara. Fustanella së fundmi në Otranto pak në 19 tetor, ishte një aktivitet bashkë me Arbreshët, ku u mirë përfaqësuam në përmjet ansamblit, i cili gjiron, bën ture të ndryshme në për gjithë botën, dhe besoj dhe jam pothuajse e bindur 100% që me hapësirën e re të krijuar në fund të vitit me Teatrin e Operës së Baletit që mbaron restaurimin e plot, besoj se do kemi mundësinë akoma më tepër të krijojmë aktivitete, sepse ky ka qenë paksa dhe një moment tranzitor që gjithsesi na ka shërbyer, sepse janë krijuar më shumë pika kontakti në teatre, sidomos në teatre të rrethëve. Pa do bëjë bëjë shumë e madhe mediatike me që jemi tek artit dhe kultura. Një bëjë shumë e madhe mediatike në lidhje me teatrin kombëtar para pa kohësh, nuk e di, pse u pa kjo nevojë e madhe për të ndërhyrë te teatri kombëtar, që do ndodhë me të? Më bëhet qefi që më pyete, sepse ajo çfarë ndodhi vetëm pak muaj më parë në fund të korrikut, ishte një nevojë fizike e teatrit kombëtar, i cili prej një viti qëndron në Art Urbina dhe kryen të gjitha shfaqjet në Art Urbina, për të marrë nga teatri kombëtar fizikisht materiale, rekuizita, pjesë të skenografive që vazhdojnë dhe ndodhen ende brenda teatrit kombëtar. E thënë thjesht, sikur unë të kthehem në shtëpinë time të vjetër, ku kam ende gjëra për të marrë prej aty, dhe personat të cilët nuk janë pronarët legjitim të shtëpisë time të vjetër, të më pengojnë që unë të marrë këto sende. Thjesht një përplasje e kërkimit të drejtës nga ana e të drejtë e artistëve tanë që të merrnin ato çfarë ishte brenda, u kthyen në një luftë të kotë e cila u shmang nga ana jonë duke abandonuar, por kjo nuk bën sens, po ta mendosh, sepse në një farë mënyre ne kemi materiale, kemi mundësira për materiale për të shfrytzuar, të cilat do na duhet ti gjithmonë të improvizojmë për t'i rigjetur, për të rimarrë me qira ose për të riblerë gjërat të cilat i kemi. Po thënë, ndryshe, çfarë do të ndodhë tani me teatrin kombëtar? Teatri është në një proces i cili ndiqet tashmë nga bashkia me një komision të posaçëm të ngritur për vlerësimin e projekteve. Ende do ketë, besoj, shumë për të bërë mbi vlerësimin e këtij projekti. E rëndësishme është mos bëhet pallat aty te vendi i teatrit kombëtar. Kjo është më rëndësishme. Mirë, në fakt, për ta përmbyllur, po, jemi drejt fundit, është një tjetër çështje, po ashtu shumë e rëndësishme, në fakt, për artistët. Ne e dimë shumë mirë, në fakt, që prej vitesh tashmë, prej dekadash, mos them dhe prej më shumë se kaq, artistët nuk marrin kurrë vëmendjen e merituar në Shqipëri, ose mund të marrin vëmendjen me raste, por nuk marrin lekë për të ngrënë bukë. Pak po e sigurt që aty ku jeni ulur juve, ka pas shumë artistë që janë ankuar funde krye, duhen bërë ligje të reja, duhet i kushtohet më shumë vëmendje artit dhe kulturës, artisti duhet të ketë një tjetër status. Po, e vërtet, statusi i artistit, i cili unë kam bërë disa takime dhe me sindikatën e artistëve. Fatkeqësisht ata e shikojnë gjithmonë të përkthyer në aspektin ekonomik. Mendoj që kur flasim për statusin e artistit dhe nëse flasim për rishikimin e ligjit mbi statusin e artistit, duhet të jetë paksa më i gjerë në koncept dhe mos ta banalizojmë, të themi, vetëm në marrjen e një pensioni, edhe pse e kuptoj shumë mirë që ajo është nevoja bazike e përditshme. Kjo është vërtet. Na rrof fama jeton asaj, po pa të famë s'ke shpiku të futesh. Dhe në dijenin time, le të themi, hartimet e një rishikimi të këtij ligji janë tashmë të vjetra, të cilat duhen ripar, duhen përditësuar. Ne vetëm vitin që shkoi, Ministria e Kulturës ka miratuar ligjin e ri mbi trashëgimin kulturor, ajo me të cilën po punohet tani është ligji mbi artin dhe kulturën. Strategjia për kulturën për 5 vjeçarin e ardhshëm gjithashtu e përfshin edhe këtë pjesë e paketës. Kemi bërë dhe disa dëgjesa, kemi bërë dhe disa takime.
duhet strukturuar ende më mirë dhe duhet gjetur ajo pika e përbashkët që të përkthehet më pas në një kuadër ligjor. Procesi kuadrit ligjor nuk është asnjëherë një proces i shkurtër dhe i thjeshtë. Unë kam gjithë pozitivitetin dhe gjithë dëshiren që kjo të sheshohet. Megjithatë, më vjen keq kur shikoj që dhe pse nga ana jonë ka shumë energji për ta çuar përpara këtë, jemi gjithmonë të trysnuar nga kërkesa që kjo gjë duhet bëhet shpejt. U mendoj që gjërat e mira nuk bëhen shpejt. Gjithmonë do ketë debat nëse do bëjmë shpejt dhe do t'japim vetëm një pjesë të vogël. Pasi kemi nxjerr një ligj, ligji duhet të jetë i plotë, duhet të jetë kompletuar jo vetëm për pensionin, por edhe për shumë aspekte të tjera. Patyshim, kështu që shqiptarët dashur, edhe ju që jeni artistë edhe të gjithë ne që jemi ose edhe jemi për shkak të ka kjo, punojmë më shumë, ankohemi më pak se jeta është e bukur. Faleminderit shumë që erdhët sot, vetëm mbyllim se po më thon nga regjia këtë Margariti, Ministra e Kulturës, do të kemi hapësira të tjera me siguri për të folur edhe më gjatë bashkë. Ishte shumë kënaqësi t'ju kishim sot në ditën e re. Me kënaqësi. Faleminderit.